gonna be a problem. Na studio, me fudem me këtu për të vajtë dhe trevu që ka bërë lalieri. Trevu i fshatarë ose i futa për ima ta. Dhe më bëm në i fut për ima. Dhe ka inaugurua lalieri para disa ditës të. E më bëm në i salat jeshile. Ups. S'pas ka një rikë këtu. Vedëm punëtori që po punojnë. Si e galuat? Se është hapur kjo tregu? E kjo edhem se... Se dhe sigur e kishte inaugurua lalieri para të sa ditësh. E kishte inaugurua lalieri para sa ditës shte me tha që hape tregu këtu. Na dha dha një sarave? Hapim për një hape puna mbar. Si që shikoni. Nuk pas ka treg. Një përshëndes. Të gjithë, po e mbyllim transmetimin.